Mësuesi leximit u kërkojnë cënësve të ti që të shkruen një hartim rreth ëndrrave të tyre të cilat duan të realizojnë të ardhmen. Me njëherë, vogëlushët morën stilolapsat dhe e nisën punës. Ëndrrat e tyre përkonin me kapacitetin e tyre intelektual dhe në nivel me moshën e tyre të njomë. Vetëm një flet hartimi të rroqi vëmendjen e mësuesit. Pasi në të ishin shkruar ëndra të mëdha, të tilla si të kem një vilë tepër të madhe, një ferm të bukur, një makinë luksoze dhe një grua të bukur. Mësuesi vuri një notë ulët hartimit të nxënësit në fjalë, me pretekstin se ishin ëndra të paralizueshme, aq më tepër për një fëmijë në moshë të vogël si nxënësi i tij, i cili përveç moshës së njom, rrihte nga një familje tepër e varfër. Por para se t'i publikoj notat, i kërkoj nxënësit e tij që të shkruante një hartim tjetër me ëndra të realizueshme, të përshtatshme me moshën e tij. Vetëm kështu ai mund t'ia përmirësonte notën. Por djaloshi e refuzoi këtë ofertë dhe plot besimi ia ktheu. E gëzofsh notën i dashur mësues, sa kaq unë do t'u gëzojmë ëndrave të mia. Në fakt nuk kaloi shumë kohë dhe djali arriti të realizojë ëndrat e tij të hedhura me aq kujdes në një letër hartimi. Hajdutët e ëndrave dhe rrënuesit e ambicieve na rrethojnë në çdo cep të jetës tonë. Ata mund të tallen dhe mund të na ironizojnë, sa kaq të tjerë derdin djersë për të na vënë shkopinë në rrota. Ata janë armiq me veshje miq, me të cilët duhet treguar kujdes.